Të na bashkë me Mevlanin Solomonin e kena pas bashkëlojtar të Gjilani, edhe i ka ndodhur në praninë tonën arrestimin stërvitje gjatë një seance stërvitore. Po, në Gjilan. Ka qenë shumë e dhimbshme ajo, megjithatë nuk mundem me quajti njëri dhunus pa u provu lënda, pa përfunduar lënda që Solomon ka qenë fajtor në rastin në fjalë. Solomon e ka një avokat, e ka pas avokat në Shqipëri, nuk e dinë se ka ndrua avokat, dhe çështja ka qenë duke u zhvilluar. Gjatë zhvillimit të çështjes që ka pas Solomon, ai ka qenë në paraburgim në Gjilan. Ndërkohë, me procedurat që i kanë bërë ata, e kanë liruar Solomonin e kanë liruar nga paraburgimi dhe ka qenë procedurat duke përfunduar. Kështu që na prej përvojës që ngjojmë Solomonin edhe me Mevlanin, është një djal super i kulturum, një djal i cili nuk ka pas asnjë problem më të voglin, edhe nuk kisha pas shef as Solomon as dikon tjetër me quajt dhunus apo me quajt mënyra të tilla pa u provuar ajo që pretenduat që ka qenë. Unë thash ka një lënd për kuptoj se njerëzit e kish kuptojnë, veç po referon aty ty tavla, ne pash edhe shkrimin që ishte për në duket në Index Online. Është i akuzuar për dhunim, është i akuzuar për dhunë në familje, me që ashtu e diun që është... Kështu që aje është duke i përfundu procedurat, edhe normalisht që ka mujtë me ndodhe kjo që i ka ndodhe sët të Dugagjini.